Një tjetër debat I fortë ka shpërthyer në shtëpi. Këtë herë, përplasja mes Rogertit dhe Selinës ka arritur në tone shumë personale. Gjithçka nisi kur banorët po komentonin afrimin me Selinës dhe Gimbos, por biseda mori një kthes të papritur. Rogerti I tha Selinës se ajo nuk ka turp dhe se po e përdor Gimbon vetëm si pjesë të lojës, pa pasur ndjenja të vërteta. Selina u habit nga këto fjalë dhe reagoi menjëherë, duke I kërkuar Rogertit të mos flasë për ndjenjat e saj sikur I di të gjitha. Rogerti përmendi ndryshimin e sjelljes së saj nga afrimi me mirin të Gimbo, duke e cilësuar si lëvizje sipas interesit të momentit. Për Selinën është normale të krijosh marrëdhënie të ndryshme në atë shtëpi, pa u interpretuar çdo gjë si një plan I fshehtë. Ajo u shpreh e lodhur duke u portretizuar si një person që luan me të tjerët, duke theksuar se çdo gjë është pjesë e jetës brenda. Tensioni mbetet I fortë dhe debati përfundoi pa pajtim. Si do të ndikojë kjo në të ardhmen e Selinës brenda shtëpisë,